që fitoria e opozitës në qarkun e Vlorës do të jetë ndërmë thella. Sepse shqetësimi i tij është pikërisht gjendja shumë e rëndë që ka në këtë qark për shkak të grabiteve të pronave që ka bërë sistematikisht nga Vlora deri në Ksamil, ku siç e din të gjithë qytetarët e Vlorës edhe të Bregut, 12 drejtora hipoteke kanë ndruar në Vlorë vetëm për këtë punë, edhe që janë me çështje në prokurori, sepse ky ka vetëm një plan të grabisi pronat të gjithë qytetarëve të Bregut nga Vlora e deri në Ksamil, madje u ka grabitur edhe komuniteteve fetare. Do ka tjetërsuar atyre. Kështu që asgjë nuk na habit, për arsye se ka një javë që i skenon një ngjarje të tillë tërësisht kriminale, për arsye sepse është i tmerruar nga vota e lirë. Unë bëj thirrje gjithë strukturave tona, kudo në bashkinë e Himarës, kudo në të gjithë qarkun e Vlorës, të dyfishojnë përpjekjet e tyre, të rrisin pjesëmarrjen, të mbrojnë pronat e tyre, sepse ai e donte dhe e do bashkinë e Himarës dhe bashkinë e Sarandës, ku ka çuar një kandidat që s'ka asnjë lidhje me Sarandën, i do të gjitha vetëm për të lubrifikuar mëtej gjithë atë pastrim parash që i ka marrë përsipër për të bërë në zonat e Bregut. A mendoni se rasti Beleri do të dëmtojë opozitën edhe në bashkitë e tjera, pra do të ketë një ndikim? Zero ndikim, përkundërzi. Do të dëmtojë Edi Ramën, i cili është një provokator i njohur i tensioneve në prag zgjedhjeve. Ishte ai organizatori i atentatit në Kavaj me disa të plagosur në zgjedhjet e fundit të 25 prillit. Nuk besoj se e keni harruar. Ishte ai provokatori i ngjarjes kriminale në Elbasan dhe asi diskutim gjithë qytetarët e kanë kuptuar që për të shpëtuar me një njeri të marrë ka vetëm një lash dhe një rrugë. Është pjesëmarrje, pjesëmarrje dhe vetëm pjesëmarrje. Dhe unë i ftoj të gjithë sot të përshëndesim kryetarin e arshëm bashkisë Tiranës, Belind Këlliçin, i cili ka bërë një fushat të jashtëzakonshme, një fushat shumë pozitive, një fushat shumë transparente. Ju e keni ndjekur vetë live në gjithë takimet në kryeqytet për t'u kthyer bashkinë e Tiranës të gjithë qytetarëve të Tiranës. Zoti Meta, nëse Rama po përdor policinë dhe arrestimet për denoncimet për blerje votat ndaj opozitës. Opozita çfarë do të bëjë në rastet kur ka denoncime për blerje votash për favor të Partisë Socialiste? Tsunami opozitar nuk ndalet kudo, po dokumentohet çdo krim zgjedhor, të gjithë do të përgjigjen dhe ju e dini shumë mirë se si i përdor Edi Rama edhe bashkëpunëtorët e tij më të afërt dhe gjysmën e qeverisë e kanë burg, gjysmën tjetër janë gati për t'ju bashkuar shokëve, për arsye sepse ky i përdor, u imponon të shkeli në ligjet dhe pasaj përpiqet të zgjas sa të ketë mundësi pushtetin e tij, sepse është i tmerruar nga vota e lirë, është i tmerruar nga llogaridhënia dhe ajo po troket edhe 40 tetor. Zoti Meta, një javë më parë është arrestuar një person në Tiranë i cili akuzohet se ka tentonte për që të bënte votat për koalicionin Bashk Fitojmë. Tani i skenimet, të lutem, të lutem, së pari këto janë të gjitha inskenime të policisë të Bledi Çuçit, që ju e dini se çfarë varësie të tmerrshme ka nga Edi Rama. Së dyti, ju e dini që Edi Rama po i blen ose përpiqet të blej votat hapur kudo ku shkon, duke shpërdoruar në mënyrën më kriminale në kundërshtim me krimin zgjedhor pozitën e tij si kryeministër i të gjithë shqiptarëve. Streti ju shikoni, edhe tani keni asfalt elektoral që hidhet aty nga një fabrike pa ligjshme asfaltit, e di Tirana ka 2 muaj që hidhet asfalt, pas një tabel, pas një transparent, ju nuk keni të lutem, asnjë kallëzim, zoti Meta. Të lutem, ne të lutem, të lutem, të gjithë e din se kush përpiqet të blej votat.
Ne i kemi dokumentuar, kemi bërë të gjitha veprimet tona përpara institucioneve të drejtësisë, të cilat gjithmonë flen kur bëhet fjala për kandidatët e Partisë Socialiste. Të gjitha inskenimet që bëhen ndaj opozitës janë tmerri i tsunamit mbar popullor e mbar qytetar, i cili është i pandalshëm. Shqipëria ditën e diel ndahet me këtë regjim monist në pushtetin vendor dhe shumë shpejt ndahet edhe me kreun e kësaj bande uzurpatore. Do të ndahet, edhe ju do shpëtoni. Do jeni media të lira. Do jeni media të lira, edhe ju do shpëtoni. Faleminderit.